Po me strategun a hy? Thirrë strategu, thirrë ta shaj. Po, po. Ta bërë strateg, respekt. Ai strateg, çaj po. Pse se kam pse se kam follow strategun unë këtu? Po se kje se ka adresë re. Po ja bëj follow. Se s'jam futur, bëj që vjet. Po Zura vitin e ri, jo, Ti e bëj. Mirë, faleminderit. Që është vend, mo. Te u luve. Mirë, më mirë. Zuar vllai vitin e ri, qofti viti mbar, plot harmoni, bash dashurie dhe ja kalofsh sa më bukur dhe inshallah i viti marrë. Ky vit ti qift komplet robt e shtëpisë, çka ke nga i pari deri i fundit. Ty ti shift Të këtë rrugë Zotit. Ta shift këtë deknin para shtëpisë. Antarësimin ta dhif pas shtëpisë. Deknin ti shift. Okej, Chris. Komplet familje ta shifsha atë mas shtëpisë. Ti shifsha dhe prind atë me brit dhis atë mas shtëpisë. Ta shifsha greku në nëns, ta shifsha atë të vesh. Të grek është kjo, le dita që po më shone, desha ne. Po, pas e shtine të fira apet edhe ty ti shifsha. Ti shifsha, rëp ta shifsha fan. Ti shajtë se më shajti dhe mu, tha ti e futëm, tha mu shajti dhe mu. Më shajta i bërë mësimi. Faleminderit, ta respekt, e rob. Okej, Chris. Ja, e, kjo ishte e fort, ja gëzuar vitin e ri. Kjo është pika unë. Bo, bo, bo. Ata fusëm një shajmë të dy, ata shajmë të dy. Pika kam, e Shifsha familje ta shkërdhefsha qikën e vllaj. Motra ta shifsha, rëp ti shifsha. Ta shkërdhefsha nere familje. O të shifsha, rëp shkërdhefsha fisin. Ta shkërdhefsha nere familjes motra ta shifsha.